një lindëftuarin tonë është ka këndin e vet, madje e keni çdo të premte në syri televizion, nëse nuk e keni kuptuar ende se për kë po flasim, e kemi fjalën sigurisht për i nderuari zoti Kim Mehmeti, i cili është nderë të kemi në studio këtë mëngjes, me qetësinë, me mprehtësinë edhe me logjikën tuaj. Ndërkohë për diskutuar një draft i cili sipas nesh është shumë delikat, ju vini nga një shtet multietnik dhe kush më mirë se ju, me një dashuri shumë të madhe për Shqipërinë, patriotizëm gjithmonë të flakt, kush më mirë se ju mund t'na jepte një mendim në lidhje pikërisht me këtë draft, pra propozimin e ministrit Leshaj në zonat ku minoriteti ka 20% të popullsisë të përdoret gjuha e tyre. Unë normalisht të takoj njerëzve që kur nuk ua dëshiroj tjerëve atë që nuk ja duga dhe popullit tim. Pra unë nëse këtu jam angazhuar që shqiptarët të flasin shqip, që gjua shqipe të jetë gjua zyrtare, gjithsesi se do të ndjesha shumë keq që të tjerëve t'ua dëshiroj të kundër të nërë, po kur e lexova këtë propozim, kisha përshtypjen se së shpejti në Shqipëri do të fillojnë të vinë autobusa me njerëz, të cilët do të grumbullojnë 300 veta e do të kërkojnë në çdo lagje të Shqipërisë të ketë gjuhë zyrtare të ndryshme dhe kam frikë se gjithë gjuhët e botës do të bëjnë gjuhë zyrtare të Shqipërisë. Do bëjmë gjuhë e Babelit. Pastaj kam frikë se aty ku ministri policisë, i pari policisë vendosë se ku si do të fliten gjuhët, një ditë aty do të ndosë që të fletë vetëm gjuha e dhunës, vetëm dajaku. Dhe kështu që shumë çka është e pa qartë, shumë çka është absurde lidhur me këtë ligj, që propozim ligj që sa pata mundësi unë të lexoj, sepse në fund të fundit edhe gjuhët janë adheu më i dashur i njeriu, i çdo njeriu, edhe duhet njeriu andaj të jetë shumë i kujdesshëm lidhur me këto propozime, sepse ju keni, e keni për shembull Zvicrën, ku gjuhët e pakicave o aty respektojnë në askund. Mirë po, askun nuk ndërlidhen me përqindje, po ndërlidhen me autoktonin, do me thanë me popuj që janë autokton edhe që janë ajo që quhet... Qartë, pra është një shprehje natyrshme, nuk mund t'imponohet me një ligjë. Po, do me thanë nuk mundesh me përqindje, se ti nëse vazhdon me përqindje, atër mund të ndodhë që në Shqipëri, në Tiran të të bëjë 20% dhe kineze dhe ti qdo të bësh, do të shpallësh atë gjuhë zyrtare, mund të të vinë irakien 20% edhe çdo të bësh, do me thanë, ajo është shumë çështje delikate se si zgjidhet. Aq më shumë, kur gjuhët, barazia gjuhësore është edhe çështje e shtrejtë, rëndomat e nuk kanë arritë të realizojnë shtetet e vogla si këto të Ballkanit, posa që është shtetet ku ekzistojnë probleme. Ju në Shqipëri keni probleme me mbrojtjen e gjuhës shqipe, jo të minoriteteve, sepse ju në Shqipëri e keni aq të bastarduar edhe gjuhën shqipe, sa që do duhet të vini shenja që të thoni shini, këtu mos përdorni fjalë të huaja, po përdorni vetëm fjalë të gjuhës shqipe. Zhua të them me këtë, kujdesi ndaj tjetrit është masë e cila përcakton sa ti e i kujdeshëm ndaj vetë vetës në fundit. Kujdesin ndaj gjuhës edhe respektin ndaj gjuhës të tjetrit tregon sa ti e respekton gjuhën tënde. Mirë po, mu shikuar nga ky këndvështrim në Shqipëri shumë çka çalon edhe për shumë çka, për shembull ky projekt të ligj apo si ta quhet, si e quni ju, për mua ishte më draft, më shumë ishte çesharak se sa për shembull diçka serioze që ti mund ta marrësh. Zoti Mehmeti, më shumë më ngjan atë të bësh diçka vetëm që të flitet se je duke bërë diçka, jo që me të vërtet ke qëllim diçka të zgjidhësh, se nuk zgjidhet ky problem me atë që ti ja jep ministrit të punëve të mbrojtshme, propozo diçka, shkruaj aty 300 veta ku në shkruan, edhe thash se do të ndodhe që në Kinë 300 tibetanë në shkruhen se sigur, apo të vinë për 2-3 muaj të jetojnë në Shqipëri edhe të kene edhe një gjuhë zyrtare që jetë edhe të kene shenja. Zotë Mehmeti, nëse më lejoni një pyetje. Zakonisht, historia nga ka të reguar që kur ministrat tanë bëhen qesharak, nuk është thjesht qëllim në vetë vete. Populli vajton atër. Ka diçka tjetër, jo, e kam fjallin për një agent tjetër.
Kam fjalën për një agent tjetër. Sigurisht, ky projekt ligj favorizon qartë dhe dukshëm disa aspektet shoqërisë që nuk i kemi parë më të fuqishme se kurrë. Para janë pakicat minoriteti grek dhe slav në vendin tonë që janë në numra shumë të vegjël, sidomos ai slav, dhe kam përshtypjen do përfitojnë shumë nga ky moment, dhe do shohim në vende ku se kishim menduar tabela cirilike. E dyta, kemi aktualisht një problem me të ardhur, me sirian, me mujahedin e tjera. Mendoni se përveç të qenit qesharak ka dhe pak malignitet brenda, ekziston mundësia sipas jush? Ndërkohë që më falni, kemi dhe iranianët, 3000 iranianët që Mujahedinët. Shumë çka, për fat të keq, edhe më vjen keq atë ta them. Shumë çka lidhur edhe me këtë ligj, nëse doni, edhe nëse kështu ajo do të funksionojë në të ardhme, tregon se ne shqiptarët nuk kemi shtet, nuk kemi MMD, se tjerët kanë MMD, edhe të shtërngojnë, të kapin përfytyrë edhe të thotë kështu o s'ka ndryshe. E te ne nuk ka shtet, po te ne ka vetëm pushtet. Dhe te ne kemi për shembull për tani në pushtetin që është, edhe i cili duhet të jetë i dëgjueshëm ndaj të gjithëve. Është i dëgjueshëm ndaj të gjithëve se vetëm shkaku se ai nuk është i dëgjueshëm vetëm ndaj popullit të vet, edhe ai nuk përfill vetëm popullin e vet. Edhe kur keni ju një pushtet të tillë, kur ju që e dini se lëngon, edhe normalisht shumë lehtë keni aty ju të impononi. Mendoj këtu për shtetet fqinje. Ju shpesher ju keni përshtytjen se në Tirana më mirë komunikon me Beogradin se sa ta zam me Prishtinën e me Shkupin. Ju shpesher keni përshtypje se ai piktori më shumë i përkulet Athinës se sa ta zam Prishtinës se sa Tiranës. Se sa ai më shumë i mba veshët kthyer nga çdo të thot Beogradi, çdo të thot Athina, se çdo të thon shqiptarët. Edhe në rrethana të këtilla, normalisht ju edhe kur dërmerni do një hap të mirë ndaj minoriteteve, ju jeni njeri, në mos më shumë njeri i shantazhueshëm dhe i shantazhuar. Edhe njeri, leni përshtypjen e njeriu të kapur, sepse një kryeministër që nuk e përfill popullin e vetë, e tani tregohet shumë i kujdesshëm për partitët, jo, është pak, është, nëse jo qesharake është e dhimshme, edhe ka ndonjë tëmet, ka diçka që nuk shkon brenda vetvetes. Edhe në këto rrethana ju normalisht edhe kur del një ligj i tillë, ju nuk shkoni më larg se sa të mendoni për këtë. Që edhe ky ligj duhet në atë tërsinë e zhurmës, në atë tërsinë e paradës që 7 vite 8 e organizoi piktori Merilinda si te vet. Edhe tani kur ka rrezik që të shndrojnë në kufoma politike, domethënë kur ju vjen fundi, kur duhet të bëhet varrimi i tyre, mosip, ata normalisht edhe fillojnë të veprojnë çmendurisht. Edhe çmendurisht është veprimi edhe kur rënon ti teatrin tënd, rënon çfarë kujdesi ti mund të presësh ndaj gjuhës së ndonjë minoriteti nga një pushtet i cili nuk kujdeset për të shkuarën e vet. Çfarë kujdesi? Me vërtet, edhe cili është ai minoritet që nga këta do të kërkoj ndonjë shpëtim apo ndonjë ndihmë apo ndonjë kujdes për gjuhën e tyre, kur këta nuk kujdesen për të shkuarën e popullit të vet, për të shkuarën teatrore të popullit të vet, kur e rënon ai teatrin, kur ai nuk përfill kur gjë. E tani këta do të më dalin mund me ndonjë ligj, unë me vërtet do të isha ndjek shumë keq atje. Sikur të isha edhe kinez, edhe sikur të isha edhe grek, edhe serb, çka do që të isha, do të kisha thënë, si këta që s'din ta mbrojnë të veten, do ta mbrojnë timen. Dhe kështu shkojnë gjërat në botë. Në botë nuk shkojnë ndryshe, nuk shkojnë çmendurisht, po shkojnë mendurisht. Edhe aty ku çdo gjë shkon çmendurisht, edhe normalisht ju do të keni edhe ligj si absurd që 300 veta nëse në shkruajnë, edhe ajo u shpallka pakic. Atëherë do të mund atje të shpi 300 shqiptar mund të dalin budallën që do ta shpikin një përkasi të re etnike, do të quhen tunguz. Po. Edhe ju do të thoni që në Shqipëri kemi edhe tunguzët, edhe gjua tunguze është, edhe ato do t'ulet një ditë, do ta bëjnë një fjalor, siç kemi ne, si çdo popull budallën në Bolluk, ndonjë dialekt atje të në një jargon, do një fshati, do e ndjerën, edhe do të kiçar, do të kemi shenja në rrugë, ku mandej do të quhet Tirana, do të quhet kush e di unë çfarë.
Ndërkohë, gjatë muajve të pandemis, ku vëmendja e të gjithëve duhet dhe ishte në fakte për qëndruar tek kalimi i situatës, në Parlamentin Shqiptar janë miratuar një sërë ligjesh, ndryshimesh, të cilat në fakt nuk i përkisnin pikrisht bashkë kësaj periudhe të vështirë, siç ishte ndryshimet në kodin penal, ishte ligji për monedhën elektronike, pastaj jashtë parlamentit u shëm teatri kombëtar, kemi tani këtë draftin tjetër. Domethënë, në vend që të përqendrohet gjithë vëmendja tek shëndeti, ka ndodhur ndryshime të cilave do të ndihet ndoshta zëri pak më vonë. Unë doja të bëja një lloj paralelizmi. Në Maqedoninë e Veriut ka ndodhur e njëjta situatë, pra gjatë kësaj periudhe karantinimi dhe problematike mjaftë të rëndë mjekësore, janë miratuar ligje apo janë bërë ndryshime ligjore që nuk i përkasin kësaj periudhe, por që si thash më parë do të është hedhur një farë për më vonë, ndërkohë që vëmendja ka qenë çike shpërqendruar. Nëse doni një pyetje të shpejtë, edhe kështu ku unë si shqiptar duhet të përmbledh të gjitha, është kjo: të shëndoshit merren me smundjen, e jo të sëmurit. Të sëmurit pënç me durira. Tu nuk ka ndryshuar asnjë ligj gjatë kësaj kohe, as që është ka guxuar ndonjëri të propozojë ndonjë ligj, por pse këtu janë marrë në mënyrë korrekte për smundjen me pandeminë, edhe normalisht këtu ka pas problematika që letë është diskutuar, sepse për fat keq, apo ku ta diu ndodhi që gjatë kësaj kohe Maqedonia të mos ketë parlament, të mos ketë as qeveri politike, po ta ketë qeverin teknike. Mirë po edhe ajo zgjidhej mirë, zgjidhej në kuadër të asaj që e lejon kushtetuta, ishte presidenti, gjendja e jashtëzakonshme. Dua të them, të merresh në fund fundit tani prap do të kthehem aty se është ajo, ajo është ajo që i shpjegon të gjitha. Ju në kohën e pandemisë kishi rënimin e teatrit në Tiranë, edhe çdoni më përtej kësaj, çdoni më çmenduri se kaq, çdoni më smundje mendore se kjo. Ju duhet t'jeni mend vërtet, keni probleme mendore që në kohën e pandemisë, në kohën kur dilni e flitni e trishtoni popullin se s'do të ketë vend për varreza, kjo është un kujdesem për ju, unë sikur të kishte mund kjo smundje të largohet, unë menjëherë do t'isha larguar. Edhe ju si i till të dini, të keni kohë të mendoni si ta rënoni teatrin. Çfarë shpjegimi? Shini absurdi nuk shpjegohet. Budallakia nuk shpjegohet, sepse tak. Duhet të bëheni më budalla se ai që e ka bë atë që të mund të gjeni ndonjë shpjegim, se çdo gjë si, shpjegohet për budallë, me të njëjtin instrument. Nuk mendoj që bëhet fjalë, po për vendime të cilat do shkaktojnë Shini, unë nuk dua, një problematik të caktuar vetëm, në të ardhme. Unë nuk flas vetëm që si thonë, të ofendosh, vetëm pse i personalizoj gjërat. Po unë flas edhe nga katë vështimi asaj se gjërat që ne na ndodhin çdo ditë i shpjegojmë të gjitha, nuk ka nevojë për të kesh syze të ekspertit apo të jesh në një njohës politik. Thash, ju në kohë pandemie, kur flitni për vdekje, për rreziqe që i kanosen kombit, pastaj edhe në kohë kur para disa muajsh ju ka ndodhur tërmeti, ku keni njerëz rrugëve, ju të shkoni në qeveri, të jeni as i qeverisë, sa që të parën ta keni si pronën e teatrit, tja jepni atje Tiranës, bashkisë Tiranës, si në mes, pas mes natës të shkosh, pas mes natës, do me thanë kur dalin e gjindet shetisi në për qytet, ti të shkosh në shkosh të rënosh atë godin, përse, ç'duhet këtu të thuhet, për çfarë ne flasim, atër për çfarë normaliteti mund të flitet në shtëpinë e budalenve. Me të vërtetë, për çfarë normaliteti mund të flitet aty? Ajo është absurde. Nuk mund të shkosh në spitalin psikiatrik edhe të shesish humanizëm apo të mbash ligjërata për atë se për filozofi edhe për atë se çka thën Kanti edhe çfarë kanë shkruajt Hegeli ata. Ti duhet të flasësh diçka tjetër. Edhe këtu ne flasim tani për çfarë flasim? Për ligjin për mbrojtjen e gjuhëve. Ku do i mbrojmë gjuhët? Në një vend ku qeveria nuk e mbron të kaluarën e popullit të vetë. Si di mbrojmë gjuhët? Me ligj. Ku? Në një vend ku ligji nuk respektohet,
ku nuk kanë ndëshkueshmëri për ata që bëjnë krime, ku nuk ndëshkohet krimineli, po ndëshkohet ai ingrati që del në rrugë dhe vjen. Po sigurisht, sigurisht. Një buk edhe shkon. Edhe ju në kë, edhe andaj, prandaj mua më zban pak edhe doa them kështu sinqerisht, më është bërë pak edhe e mërzitshme kjo. A dini pse se ju deni përshtypjen mandej edhe njeriu që nuk shihni asgjë bardh, vetëm zizi. Po më tregoni ju çfarë duhet të shohën në një vend të ktill, ku del, them kryeministri, si ndonjë hajdut pulash, si ndonjë vjedhës pulash, në mesnatë e çon policinë, edhe e rënon teatrin e popullit të vet. Unë po ta kisha unë dorë, zoti Mehmeti, do kisha preferuar ta mbyllë këtë intervistë me për çfarë normaliteti do të flasim në shtëpinë e budallëve, kështu që ishte brillante edhe për titullin intervistë ajo. Apo qëndrimi. Të falenderojmë shumë për kohën. Ju falenderojmë shumë për kohën. Është fatkeqësi kur brillante duhet t'i nxjerrim nga tek tia. Ju përshëndes edhe unë dëshiroj gjithë. Faleminderit shumë, ditën e mirë. Mirë, takofshim të premten. Miru, takofshim.